jam shumë i brengosë, të cilin brengosë kam dëshirë të ndaj edhe me juve, që fëmijët tonë prej moshës din 5 vjeçare, si të mës 5 dhe 20, asaj 5 dhe 20, po thuj se 3, jo po thuj, po 3 javë janë të ndarë nga bankat shkollore. Qëfar do të thotë kjo? Që ato mija orë të humbëra, gjenerojnë një personalit, gjenerojnë një kuantitet, gjenerojnë një cilësi, gjenerojnë aqë vlerë të madhe që unë jam i trishtuar dhe me thonë vërtetën smergjumi natën kërë mendoj, kërë di konsekvencen që do të kemi në ardhëmërinë atë fëmive tonë, në ardhëmërinë e brezëve tonë, në ardhëmërinë e përgjithësme të kombit për katësirë kësaj pjesët kombit. Pra ndaj ju du të ndaj këtë pjesë, dhe me thonë, me qenë se është, jam, është bazuar në rëshkencen për cilin po flasë, du të ndaj një brengosje shumë të madhe, dhe se është mirë që, kur është mirë të ndëprejmë grevat, dje. Me qenë se djesë mund të arrim, do të më qëfë se zëllivizje me shpejtësit dhe dritës e këtë është e pamundur, atëherë është mirë që të ndëprejmë sot mas dite. Dhe mu për këtë arsye kam lutë, me gjitha mundësit e mija, kam lutë, në fatë formë që kam patur mundësi, u dhesit të grevisë që të ndërpresit.